Gjukata kundër krimit organizuar, gjeti fajtor Ardian Qapjan dhe Florens Qapjan si organizator të vrasje së dy fishtë të ndodhur në vitin 2012 në Elbasan, ku ekzekutuan brënda në Banez, Babe Bir, Gentian dhe Nezir Beqiri. Por këtë njarë i Gjukata kundër krimit të organizuar, ka vendosur dënimin me burg të përjeqëm për Ardian dhe Florence Qapjan. Ata e nxedur fajtore dhe për katër veprat të tjera penale, me styre grupi strukturuar kriminal, për të cilat Gjukata ka caktuar dënimet të tjera, por në përfundime e bashkimin e dënimeve, ata do të vuajnë burgimin e përjetëshëm. Dënim të përjetëshëm do të vuaj edhe Jorgo Leku, një ndryshe si olë si Leka i gjetur fajtor, si ekzekutori i Gentian dhe në Zirveqirit. Për personat të tjerë të përfëshirë në njarje, gjukata ka vendosur dënimin me 15 vite burg për Erviz Bardin dhe nga 25 vite burg për Klajdi Dokolin dhe Tjencanin. Ardian Qapja kishte dorzuar në gjukatën e posaq me një material me 30 faqe, ku kërkom të të shpale i pafajshëm. Aja kuzon të se procesi ishte montuar nga Prokuroria Elbasanit dhe kishte prapavi politike, por këto pretendime nuk janë marë parasysh nga trupi gjukues.